Mi do të vazhdojmë të flasim për situatën politike në vend, ndërsa kemi të ftuar në studio producentin e politikës në Radio CNN, Indrit Maraku. Indrit, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Ka një lem të minutës fundit, ku Gjykata e Tiranës vendosi të mos pranojë kërkesën e Këshillit Kombëtar të Gazmend Bardhit për ta çregjistruar Lulzim Bashën si kryetari i PD-s. Duhet shikojmë se cilat janë arsyet që gjykata mori një vendim të tillë. Për momentin ky në fakt është një njoftim që ka dalë nga Partia Demokratike Zyrtare ose ajo që të cilës i referohemi si Partia Demokratike Zyrtare, kështu që do duhet të presim të shikojmë arsyetimin e gjykatës dhe më pas të le të themi të arsyetojmë dhe ne mbi këtë vendim. Por gjithsesi, një opsion për shkakun mund të jetë fakti që mbi këtë çështje pritet të shprehet gjykata e apelit dhe ndoshta gjykata e parë ka dashur në formë mënyre mos ta thelloj akoma më shumë këtë përplasjen ligjore, për sa kohë pritet një zgjidhje e këtij ngërçi ligjor nga një shkallë më e lartë, siç është ajo e apelit që u detyruar e rikujtojmë nga gjykata e lartë që të jap zgjidhje çështjes, ose një arsye tjetër mund të lidhet edhe me faktin që gjyqtari mund ta ketë vlerësuar në themel çështjen dhe ndoshta nuk është bindur nga mbledhja online që i bëri zoti Bardhi, sepse kjo bëhet fjalë për një mbledhje online të Bardhit të Këshillit të Kombëtar, ndoshta një mbledhje e tillë mund të jetë konsideruar jo konform statutit. Ndaj thashë, pa parë arsyetimin e gjyqtarit dhe pa pasur reagimet e të dyja palëve, është pak e vështirë që le të themi të japim një vlerësim. Një ditë e rëndësishme sot është edhe ajo e Bashkisë së Tiranës, ku pritet të jetë të paktën protesta e pestë e opozitës pra përballë dyerve të Bashkisë së Tiranës, ku po sot do mbitet edhe Këshilli i Bashkisë që kanë pasur tre kërkesa dhe në orët e para të ditës sotme edhe kryetari i Bashkisë së Tiranës është paraqitur në SPAK për inceneratorin e Tiranës në Mosgaboj, ku ka dorëzuar disa dosje, por që i ka paraprit paktën me një status të vetëm në gjikoni nga reputacioni armiqve që kanë bërë. Sigurisht, zoti Veliaj është njëhet se është një mjeshtër i komunikimit, në të sens nuk ka asnjë abi fakti që ai dhe stafi i tij do të përpiqen ta shesin në thonjë za një paraqitje të tillë përballë prokurorisë së posaçme si një dëshirë dhe vullnet i le të themi i vetë drejtuesit të institucionit, pra zotit Veliaj. Kjo nga një anë tregon ose mundohet të përcjellë dhe mesazhin që ndjehemi i sigurt, nuk kam asnjë problem me në raport me drejtsinë, nuk i fshihem asaj dhe kjo më bën që të shkoj vetë dhe të jap informacione që ndoshta i kam unë dhe që mund të, në logjikën ose do ta ndiqnim, mund të ndihmojnë hetimin e prokurorisë. Por nga ana tjetër nuk mund të anashkalojmë dhe faktin që sidomos gjatë ditëve dhe javëve të fundit ka qarkulluar lajmi që prokuria në fakt nuk e ka pranuar ta konfirmojë zyrtarisht, por as nuk e ka mohuar një lajm të tillë që ka pasur disa thirrje për ndaj zotit Veliaj për të dëshmuar mbi çështjet e caktuara që prokuria posaçme po e tonë dhe që lidhe me punën e bashkisë. Ti përmendë inceneratorin, po mund të jetë dosja tjetër PSD, kështu që mund të ketë le të themi çështje të caktuara që zoti Veliaj mund të japi le të themi versionin e tij si person në dijenin të fakteve, për vetë faktin që është drejtuesi i institucionit të Bashkisë Tiranës. Këtu tani prokuroria, si, nëse do të mbanim këto në konsiderat këto informacione që kanë rrjedhur, le të themi gjatë ditëve të fundit, ka pasur disa ftesa për dëshmuar referuar zotit Veliaj, një nga këto ftesa ka përkuar me momentin kur ai pati një problem shëndetësor minor, le të themi, më pas ka përkuar me një moment të dytë që kishte një agjendë ndërkombëtare dhe nuk ndodhej në Shqipëri dhe me sa duket ka pasur një ftesë të tretë zoti Veliaj dhe përballë kësaj ftese ka preferuar të shprehet se do të shkoj unë në SPAK pa pritur le të themi që të më marrin në dëshmi, por kjo është më tepër një lojë le të themi PR-i se si i njëjti event mundohet të shitet nga këndvështrime të ndryshme mediatike, se cila palë apo se cili institucion mundohet të çojë ujë në mullirin e vet, kështu që në të sens nuk ka ndonjë habit. Si e keni menduar, si e keni analizuar ju paktën katër protestat e para të opozitës përballë Bashkisë së Tiranës, ka qenë një pjesëmarrje ulët. Përse sipas jush, sipas mendimit tuaj, përse nuk përqafohet nga populli kjo kaos e opozitës? Tu duhet parë dhe organizimi. Unë kam përshime që nuk ka pasur për këtë protesta një organizim, le të themi, madhor, një organizim kombëtar, sepse edhe problemi në farë mënyrë konsiderohet si lokal, i qytetarëve të Tiranës. Nuk ka shumë sens, nëse do të thrisë për shumë demokratët e Shkodrës, të vinë dhe të protestojnë për një problem që i takon qytetarëve të Tiranës. Kupër. Që duhet theksuar, nuk është se janë të pak në numër,
mjaftojnë, janë bollësh gati 1/3 e që jeton e shqiptarëve që jetojnë brenda Shqipërisë, të cilët i kemi banim të rregullt në kryeqytet. Kështu që në këtë sens nuk do të kishte asnjë habinë se do të shikonim numra të mëdhenj në protesta të tilla dhe vëzhgimi yt është i vërtet, pjesëmarrja ka qenë e dobët, ndonjëherë të lehtë përshtypja se u kam më tepër masa policore të eksagjeruara në numra sesa vetë protestues, duke përfshirë edhe faktin që aty brenda janë dhe njerëzit e medias. Kështu që pjesëmarrja po, është e vërtetë që ka qenë deri diku e reduktuar. Një arsye tim mund të jetë fakti që ndoshta qytetarët nuk e ndjejnë si kauzë të tyren që i prek drejt përse drejti. Një tjetër arsye tim mund të lidhet me faktin që këto ditë janë ditë pune në një farë mënyre, ndonjëherë protestat janë bërë dhe në orare apo në ditë të papërshtatshme që qytetarët kanë për shkakun, nuk e di, dikush mund preferojë edhe nëse është i lirë të shkojë drejt detit. Jemi në periudhën që ngrohet moti. Sot për shembull pjesëmarrjen mund ta cungoj fakti që gjithsesi një pjesë e mirë qytetarëve mund të mos dalë ende nga puna. Jo të gjithë kanë orar, le të themi, zyrtar të shtetit, ka të tjerë që janë në orar zyrtare në privat. Kështu që mund të ketë arsye të ndryshme, por nuk mund të anashkalohet fakti që jo të gjithë e perceptojnë si një problem madhor që i prek direkt në xhepat e vet dhe u prek, le të themi, standardin e jetesës. Këto që prej kohësh në fakt konsiderohen nga opozita si kauza madhore të një korrupsioni që denoncohet nga Partia Demokratike veçanërisht, por kjo do të shikojmë nëse do të prodhoj diçka dhe në efekt ligjor. Qartë. Ka pasur debat pro dhe kundra të paktën për një emision investigativ, reporter Rai 3, ku analizoi në fakt analizoi marrëveshja për emigrantët Itali-Shqipëri, por aludoi për korrupsionin Itali-Shqipëri ose për Shqipërinë më saktë. Por duket se është e shpreha çudia më e madhe 3 ditë gjatë. Ka pasur një raportim të gazetarit italian se do ta transmetonte pjesën e dytë, nuk është transmetuar, megjithëse ai ka thënë që duhet akoma punë. Si e kuptoni gjithë situatën? Çudia më e madhe do të 3 ditë zgjat, por do kishte zgjatur edhe më pak nëse nga ana e qeverisë shqiptare nuk do të dukej një dështirë dhe një vullnet për ta nxitur akoma më shumë të debat. Po të shikosh në momentin e parë që u publikua reportazhi, autoritetet në Shqipëri morën kohë, pan nëse kishte thelb një akuzë e tillë ngritur mediatike, kur kuptuan që reportazhi duhet të thënë që kishte disa aspekte në të cilat çalonte, vet pastaj kryeministri e mori situatën në dorë dhe edhe kur nuk fliti për këtë çështje ai kërkonte të flitej, përfshihej në replika në italisht, e kemi parë me median atje dhe mos gabojmë 3-4 media. Me e nisi me Veterajnë, me La Republikën, pastaj ka dhënë edhe një intervistë tjetër për media të tjera italiane, kështu që duket që Rama pa gjetë ato pikat e dobta të reportazhit, i cili duhet të thënë që nuk kuptoi nëse kishte një synim të qartë që të merrej me çështjet dhe problematikat që ka Shqipëria, dhe kjo do të ishte një temë e reportazhit, apo do të merrej veçanërisht me marrëveshjen për emigrantët dhe në këtë sens do të shikojë për shembull më tepër aspekti që lidhej me shtetin italian dhe funksionimin e këtyre kampeve, pjesa financiare që është në ngarkesë të buxhetit të Italisë. Niste me njërin aspekt të kampave dhe të buxhetit italian për të mbuluar këto shpenzime dhe pastaj kalonte te problemet që kishte Shqipëria dhe ngjante si një formulë hibride, përfshi këtu dhe faktin që ishte kërkuar një reagim sekretarit përgjithshëm të Këshillit Ministrave në Shqipëri, zoti Dagaçi, që i kishte dhënë përgjigje dhe këto përgjigje më pas vetëm që nuk kishin pasuruar, por në reportazh thuajse nuk ka, sigurisht zoti Agaçi kishte refuzuar të jepte përgjigje, gjë që më pas rezultoi e pavërtet, theksoi që zoti Agaçi, aktualisht sekretari i përgjithshëm i Këshillit Ministrave, më parë ka qenë avokat kur i kishte një studio ligjor në Itali, avokat i narkotrafikantëve. Dhe po të pyesësh këdo që është jurist, do të thotë që avokatët nuk është se bëjnë mbrojtjen e priftrinjve përgjithsisht, apo njerëzve, le të themi, të mirë që nuk kanë problemin me drejtësinë. Avokatët kryesisht janë për efekt të profesionit, është vetë detyra e tillë që i bën të mbrojnë ata që kanë probleme me ligjin. Kjo në të sens ishte një pretendim gati, le të themi, absurd, por që mundohet të sillte një linjë indirekte të kësaj problematikës Shqipëria vendi i narkotrafikantëve, por që vetë reportazhi nuk merrte përsipër ta çonte deri në fund, nëse kishte le të themi investigimin të kopësitur.
Dhe më njerë erdi reagimi kryeministres djathë në Itali Meloni, pro Shqipëris dhe kryeministit e Dirama, por pyte ime është, keni menduar dhe njerë gjatë këtyre viteve demokraci që ka një diçka që duket si nonsens në marrëdhëniet mes të djathtës italiane dhe të majtës shqiptare historike dhe kundërta e majta italiane me të djathtën shqiptare. Rrim pak një tek Meloni, po qikosh kishtë dhe njëti në reagimi i kryeministit italiane, ishte gati në ditat tone, në sintoni gati të plot me reagimin e Zotit Rama, që të dy për cilin të iden se sulmin dhe Shqipëris bëhej, ishte në fakt një sulm dhe i Melonit. Këtë e thotë Rama Troçi dhe thotë dhe Meloni vetë. Pra, ideja ishte që e gjitha kjo rezultoi në këndvështrimin të dy kryeministrave, një goditje ndaj Ramës dhe ndaj Shqipërisë, sepse realisht synohej që të goditej politikisht zonja Meloni, që duhet theksuar është në fushat elektorale, pasi Italia, si pjesë e vendit bashkimit Europian, duhet të zgjedhë tani së shpejti kandidatët për parlamentin Europian, kështu që politika italiane është në fushat elektorale dhe kjo është një aspekt që nuk duhet të harruar. Më pas, për të ardhur tek pyetja në aspektin më të përgjithshëm të pyetjes tënde, majta dhe djatha në Shqipëri dhe Itali. Përsa kohë kemi në vendin ton, ka qenë një periudhë që e majta dhe djatha kishin marrëdhënie tradicionale, po të shikosh Fatosnano me Romano Prodin për shembull, ose dhe Fatosnano me Berlusconi. Sigurisht, janë disa vende si Italia dhe Greqia për shembull, që kushdo që tjetë në pushtet, marrëdhëniet janë kaq ndërthurura sa që është pamundur të bësh diferencime. Por, nuk duhet harruar që për shembull e majta në Shqipëri me të majtën në Itali, nëse marrim këto periudhat për shembull Fatosnano, Romano Prodi, kanë qenë mjaft të afërta, por nuk do thotë se kur palët ndryshonin në pushtet, ishin lethimi marrëdhënie të këqija. Këto janë më tepër përjashtime, bëhet fjalë e mirë apo shumë e mirë, po të them marrëdhënia. Pastaj kur kemi Berlusconi me Sali Berishën, është që të dy të djathtë dhe kanë pasur gjithmonë një lloj sintonie që dallohej, le të themi se e gjenin më lehtë gjuhën e përbashkët si dy forca të djathta. Me ardhin e Edi Ramës në pushtet, Edi Rama e ka thënë qartë që politikisht ai është përtej të majtës dhe së djathtës, kështu që nuk shikon le të themi ndarje ideologjike, nuk shikon kufizime. Ideologjia politike nuk duket se është pengesë për zotin Rama. Unë mbaj mend në vitet e para kur ai ishte kryeministër dhe ftonte bizneset italiane gjatë viziteve që bënte atje, mburrej me faktin që në Shqipëri nuk ka sindikata. Për shembull, kështu që mund të vini dhe të veproni të lirë, kemi një krah të lirë pune dhe nuk ka sindikata, thonte Rama, si për të joshur, si për marsit italian. Dhe politikanët e të majtës italiane ishin gati të habitur, sepse sindikatat janë një nga kuajt kryesor të betejës, le të themi të së majtës në Itali, dhe habiteshin se si një i majt, një socialist që vjen nga Shqipëria, mburrej para sipërmarrësve italian, se në vendin e tij nuk kishte sindikata, ta prisni me logjikën e vetë, për shembull, që e majta ti nxiste, ti riaktivizonte, nëse këto sindikata do të ishin të fjetur apo inekzistente. Por Edi Rama, unë e thashë, ka bërë qartë gjithmonë që shikon për te i të majtës e djathtës, janë fjalët e ti. Pyetja e fundit, konventa e Partisë Lirisë, Ilir Meta, president tashmë i Partisë Lirisë i zgjedhur, i ka shpallur luftë nepotizmit, më sakt ish kryetare SLS-së, grua e tij Monika Kryemalli, e cila deklaroi përpara se të fillonte konventa që ka ardhur koha të shikoj tre kalamajt e mi, pra të në një farë mënyrë të dorëhiqem nga politika. I ka rënë me spat të madhe spakut, më pas në ditën e konventës vetëm ndërkombëtarëve. Është afruar me Berishën pas shumë muajsh. I ka vajtur pra poshtë balkonit. Pyetja ime është çfarë po ndodh? Kërkon protagonizëm kryesor në opozitë apo diçka tjetër luhet? Sigurisht që protagonizmi në opozitë është më se i nevojshëm. Kryesorin, flamurin. Absolutisht, me sidomos në kushtet kur zoti Berisha është le të themi në kushtet e arrestit të shtëpisë, zoti Meta ka përballë një terren gati bosh, një rrugë le të themi pa pengesa për të marrë akoma më shumë vëmendje politike. Por përpjekja nga ana e tij është më se normale, nuk bën habi. Sot kishte një konferencë për shtyp kur ama kjo është ana tjetër e medaljes, duhet nënvizuar fakti që nuk kishte asnjë gazetar
ndoshta edhe për faktin se daljet e metës këto ditë kanë qenë mjaft të shpeshta dhe pyetjet në një farë mënyrë janë ezauruar. Konsumuar. Por sot për shembull nuk kishte asnjë gazetar në konferencën për shtyp të zotit Meta, kështu që legjitime kërkesa për të qenë protagonist, por çdo gjë duhet peshuar me vlerën reale politike. Një tjetër aspekt në këtë vrullin e Ilir Metës, jo vetëm ndaj armikut të brendshëm në Partinë e Lirisë, po dhe në akuzat publike ndaj Spakut, ka të bëjë dhe me atë që përflitet se vetë zoti Meta mund të jetë nga njerëzit që në një të ardhme të afërt mund të gjendet përballë le të themi akuzave të prokurorisë të posaçme. Sa kjo mund të jetë vërtet, do të presim, do të shikojmë, nuk mund ta parashikoj askush me saktësi, por ka dhe nga ta njerëz që thonë këto veprimet e Ilir Metës se dikush mund të ketë cuar gati si për një të çmendur apo një problem, një njeriu që mund të ketë probleme të shëndetit mendor, konsiderohen deri diku edhe si një strategji e mbrojtjes ligjore përballë akuzave në të ardhmen, kështu që kemi interpretime të ndryshme. Zoti Meta me qasjen brenda partisë, luftën kundër nepotizmit, duke pasur parasysh se si është ngritur dhe ka funksionuar ajo parti që është një parti familjare, duhet theksuar habiti shumë këndë, por është në çdo kush është në drejtën e vetë që t'i njohë vetes gabime sa i përket operimit në të kaluarën dhe të dëshirojë të përmirësohet në të ardhmen. Sa e sinqert ka qenë kjo përpjekje dhe kjo deklaratë e zotit Meta mund ta tregojë vetëm koha, sot për sot nuk e marrim dot përsipër ta themi, ne mund të vizojmë faktin që konflikti që shpërtheu politikisht është një konflikt që i ka duket se i ka le të themi baza dhe gjenezën le të themi në një konflikt më të brendshëm, pak më të thellë, që është deri diku dhe personal dhe familjar. Zona kryemadhi me të drejtë theti u duk sikur njoftoi tërheqjen ndoshta të përkohshme nga politika kur tha unë tani do të merrem me familjen time, por përmendi vetëm emrat e tre fëmijëve, nuk përmendi dhe emrin e Ilir Metës për shembull kur renditi familjen e saj. Kështu që në këtë sens pyetja legjitime është, a e konsideron ende zonja kryemadhi Ilir Metën pjesë të familjes së saj, po këto janë pyetje që i përkasin një aspektit të brendshëm familjar dhe jo le të themi sferës publike, kështu që deri diku duhet të respektuar dhe ky aspekt më intim le të themi, ndonse janë personazhe që i përkasin spektrit publik të politikës shqiptare, por e thashë, është e vështirë ta shikosh të gjithë skenën çfarë ndodhi gjatë javëve të fundit në Partinë e Lirisë si një çështje ngushtësisht politike. Ditë Maragut, falenderoj që ishte pjesë ditare të rrugës 12 natës.